çështja e pështymës për agjëruesin. Ka njerëz që nga padituria e vujnë shumë këtë pjesë. Dikush më pati thonë një herë që kishte dëgjuar diku, nuk e di që nuk lejohet që pështyma të përcillet. Ai shkreti ishte në vështirësi dhe në vujtje të madhe. Tani llogaritë ti se si falte ky njeri namaz për shembull apo kështu që s'ka asnjë argument që e prish. Po për shembull le të themi kur është diçka më e trashë se sa bështyma e zakonshme apo pështyma e zakonshme, siç është rasti për shembull i gëlbaz apo diçka e tjetër. Normalisht që logjika është që njeriu atë ta nxjerrë, po nëse është një situatë që se nxjerr dot të ikën, nuk prishet agjërimi. Sepse që të prishet agjërimi duhet plotësohen dy kritere. Kriteri i parë është që gjëja e prish agjërimin. Kriteri i dytë, njeriu të ketë qëllimin e prishjes agjërimit. Për shembull, me pi ujë, prishet agjërimi apo jo? Prishet. Kriteri i dytë, njeriu kur të pi ujë ta ketë qëllimin e prishjes agjërimit. Nëse pi pa dashje, nëse harron, nëse hutohet, pastaj kujtohet, është prish agjërimi apo jo? Po pse ky e prishi faktikisht? Se nuk e ka pas niyetin. Nuk e ka pas niyetin.